Ti veç, je i suksesshëm, mos e bërë se me shparit të dësi. Do me thonë në Kosovë, sipas teje, nëse s'e bërë që të je i suksesshëm. Po, ja ta kanë Zvicrant, do më 5.000 franga, ne të kem 1.000 franga. Po ti bima ta diasporën këtu, as 2 javë s'un pezin këtu, pe çmime. Një ditë ma unë ti. Kush tha ty që e kam rrogën 300 euro? Ma merr menja, s'paguajnë këta ma shumë. Ma merr menja. 100% jam i sigurt. Ato cigare dhe makijat të ty s'dalin 30 ditë. Jam shumë i sigurt. Se me dalë të në vikend nuk ki mundësi. Edhe po takojmë goxha shpesh në qytetin tonë. Qenë ato pyetje që i ban taman me vend, aty s'm ka ndodhur me ndonjë gazetar më herët për atë që kanë bën pyetje më të mira. Shumë, shumë. Shumë i zallë, shumë mirë, shumë pyetje taman më të kuptu qytetar. I kupton cilë din, cilë s'din, çfarë pyetje më ju bën më të lehtë. Do më thonë, unë jam shumë i lumtur me ty. Veç kam të shije me ta hy pagën. Kjo më brengos për ty. Do me thonë ti po bën thirrje që edhe paga ime të rritet. Po, pa tjetër me si. Faleminderit shumë. Unë e mund se makiatos dalin 300 euro. E një pako cigare, fundi vjetë 0-0 të ti. Një ditë ma unë ti. Kush tha ty që e kam rrogën 300 euro? Ma merr menja, s'paguajnë këta ma shumë. Ma merr menja. 100% jam i sigurt. Ato cigare dhe makiat të ty s'dalin 30 ditë. Jam shumë i sigurt. Se me dalë të në vikend nuk ki mundësi. Ma shku të konë më shëtit s'ki mundësi. Po ka ju të 300 euro, do me thonë veç cigare më në shti me pi, ka 5 euro në ditë. Do me thonë. E pak buk me hongër, a? Po, normal, tash ti që pja qesën e në logjikë shto, pe marrë një për mu. Do të thot për 10 ditë, ka 5 euro, ose 15 ditë pja lom. Ka 5 euro cigaret më të dëpta, mi piti bojnë 150 euro. Po? E një 60 euro të vynë në makiato. 75 euro? Po, e sakt. Edhe me piti qka një kafe, me bisedu diçka, me hangë një drek, jo 3 herë me os, ka mundësi të ti. Edhe ti veç borxh më në fëmijë. Se jo që mund me kursi para nëse ve shpenzu Milan për det. Ton vitin mi mbledh ka 100 euro mi shparit, mi kursi, nuk mundesh. Ti veç je i suksesshëm, mos e bërë se me shparit të dësi. Do me thonë në Kosovë, sipas teje, nëse s'e bërë që të je i suksesshëm. Po, ja ta kanë Zvicrant, do më 5.000 franga, ne të kem 1.000 franga. Po ti bima ta diasporën këtu, as 2 javë s'un pezin këtu, pe çmime. Ja, s'po muj me qëndru më shumë. Faleminderit shumë, unë po besoj që kemi me u taku përsëri. Faleminderit, gjithë herë, sa herë dënë jam i gatshëm për një. Faleminderit shumë, përshëndes, kënaqësi. Faleminderit. Ti veç je i suksesshëm, mos e bërë se me shparit të dësi. Do me thonë në Kosovë, sipas teje, nëse s'e bërë që të je i suksesshëm. Po, ja ta kanë Zvicrant, do më 5.000 franga, ne të kem 1.000 franga. Po ti bima ta diasporën këtu, as 2 javë s'un pezin këtu, pe çmime. Një ditë ma unë ti. Kush tha ty që e kam rrogën 300 euro? Ma merr menja, s'paguajnë këta ma shumë. Ma merr menja. 100% jam i sigurt. Ato cigare dhe makiat të ty s'dalin 30 ditë. Jam shumë i sigurt. Se me dalë të në vikend nuk ki mundësi.